Oh. عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فلندريمت ذلاف دريمت تكون وتم الله تفوشي بلوت أتى فلندرويم بريتين ديم ذفالي كركون dëshmojmë dhe deklarojmë se asë përveç Allahot nuk meriton të adhorot dhe se Muhammedi është të robi dhe i dërguar i ti i fundit. Telespektator të ndëruar, Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, Pacha, mshira dhe begatia Allahut qoftë me ju. Kam përshtypjen se sa më shumë kohë që po ndajmë me fjalët e Muhamedit aleyhis salatu vesselam, në veçanti me këto 40 hadithe të përzedhura nga Imam Nawawi u Allah e pastë mëshiruar, aq më shumë po bindemi për originalitetin, vërtetësinë, arsyeshmërinë dhe rrjedhimisht edhe domosdoshmërinë e tyre. Edhe sonte me len Allahu xhallal xalalu do të ndajmë bashkarisht ca qaste me komentimin e një hadithi shumë të rëndësishëm. Një hadith rëndësia e cilit vërtet është për gjdo konsiderat. Fjala është për hadithin e vëllazëris islame, për hadithin i cili sjell para nesh motën islame me të cilën islami se fe dallon jo vetëm nga fet, por edhe nga çdo sistem apo ideologji i qoftë. Fjala është për vëllazërinë islame atë me të cilën Islami shkriu të gjitha dallimet ndërmjet njerëzve. Barazoi të bardhin me zeun të pasurin, me të varfrin dhe gjith në islame, të gjithë në nënmbrellën Islame, erdhën të njëjtë si robërt e Allahut xhalla xjalaluhu. Sonte jemi me hadithin e 35 nga përzgjedhja e Imam Nevaviut rahimahullah, hadith se në përcjell sahabiu nderuar أبو هريرة الله شوفتك ناشر متن إتسلي ثد عليه الصلاة والسلام كثن لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره التقوى ها هنا wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat bihasab imrin min ash-sharr an yahkara akhahu al-muslim kullu al-muslimi ala al-muslimi haramun damuhu wa maluhu wa ardhun thot pejgamberi alayhi mos ja keni zili njeri tjetrit mos e mashtroni njeri tjetrin mos e urreni njeri tjetrin dhe mos e braktisni njeri tjetrin mos në shitblerje kundër njëri tjetrit. Të gjithë muslimanët janë vëllezër. Muslimani është vëllai i muslimanit. Nuk i bën pa drejtësi, nuk, nuk e lë pa ndihmë dhe as nuk e nënçmon. Takvaja, devotshmëria është këto në gjoks duke aluduar pejgamberi alayhi salatu vesselam 3 herë me dorën e tij të ndershme krejt muslimani për muslimanin është haram, është ndaluar që të derë dhe gjaku i muslimanit, është ndaluar që ti merët pasuria dhe ti shkelet në Këtë hadith e ka shënuar imam muslimi në sahihun e ti. Të ndëruar të respektatorën, nuk ka se si të mos jetë kjo hadith një prej bazamenteve islamën, kur a i paranesh, sjell atë tre këndëshin islam, sjell ato diagonalet e këti tre këndëshi që janë përkufizuara në besim, janë përkufizuara më pas edhe në islam, në legjë dhe së fundmi edhe në moral. Dhe ne me lejnë Allah të azzë o gjelle, gjatë komentimit tonë për këtë hadith, do të kemi mundësi që të eksplorojmë, që të shojmë bashkarisht këto të vërteta islame dhe këtë kët bazament islam. Pasaj hadithi është një rëndësi të veçantë, për arsye se ai krahës kësaj sjell edhe këtë që ne e quajtëm më parë si moto islame, sjell vllazërinë islame e cila e bën islamin të dalloj prej feve dhe sistemeve tjera si steksuam pak pak më parë. Po kështu ky hadith pe i pejgamberit alayhi salatu wassalam flet edhe për ato shkaqet, flet edhe për ato probleme të cilat në fakt ndikojnë në zbehjen e kësaj vllazërie dhe këto Muhamedi alayhi salatu wassalam i sjell për të na treguar se ne duhet largohemi prej tyre në mënyrë që kjo vllazëri të funksionojë dhe të jetë ashtu ideale siç e ka shpallur i madhe Allah gjelle gjelle gjelalu hum. do doja të ndalemi në disa pika për kita zime këtë hadith, e pas me lejnë Allah gjelle gjelalu në pjesën e dy të kësaj legjeratëm, do të nëzirëm disa prej regullave që janë mësët do mëzdoshme për vlazrin islame. Ne qysh në start në filim të këti hadithi, mund vrejmë se pejgamberi a.s ndalen besimtarin që ta ket zili, që të ket xhelozi për vëllain e tij besimtar. Andaj do doja që shkurtimisht të ndalemi dhe të kuptojmë se ç'është zilia, çfarë dispozite islami ka për të e më pas me nen Allahu xhellalul um edhe të shohim se çfarë në fakt synohet në këtë hadith me me xherezin. Xhelozia sipas asaj që ka nësë qëruar djetarët, dënë të tatë të, të meni zëvallu nëmët të më hësod, që njërijo, aji cili bënë zili, dëshiroj që mirësia dhuntia cilin e ka tjetri të zhduket prej ti. Me një fjalë nuk dëshiron që tjetri besimtari të ketë në donje të mirë. Kjo pa dushim se në isam është e ndaluarë, nga se Allahu Gjelle Gjellaluhu në Kur'anin familart duke folor për këtë moral për këto të cilësi, për to të, të parët e u rrujera a i aludon në në, ata të në cilët e kanë mëhuar Allahu Gjelle Gjellaluhu në ata të cilët nuk e kanë besuar Allahu Gjelle Gjellaluhu drejt ashtu si që a i dëshiron më konkretisht a i flet për qifotet të cilët i urryen besimtarët u apatën zili pikërisht në bazë të kësaj në bazë të kësaj smire në bazë të kësaj në bazë të kësaj do të ndaluar Allahu xhalla xhelaluhu në Kur'anin famlar thot wad min ahli alkitab law yurdunakum min ba'd imanikum kuffara hasadan min 'ind anfusihim dëshiruan një pjesë e madhe e i tharve të librit, që juve të ju kthejnë prap në jo besim, edhe pse ju jeni bërë besimtar dhe këtë jo për tjetër, vetëm se nga ziria e tyre. Po kështu Allah në Kur'anin famlart në tregon se kjo cilësi e u rryrë prap ka qenë të kjo mësimanët, të këta cilët u kam patur njerëzve zeli pse Allahu i ka veçuar, pse Allahu i ka graduar nga të tjerët. Allahu në Kur'anin famlar thot: "Em yahsudun en-nase ala ma atahum min fadli." Apo a kanë zëri njerëzve për shkak se Allahu ju ka dhënë atyre të mira, i ka nderuar, i ka graduar nga të tjerët me të mira? Pra, kjo është ajo domethënia e ndaluar e e zelisë dhe mu për këtë është edhe edhe e papëlqyer. Ndryshe Islami nëse arrin që këtë zilin ta nxjerr nga kornizat e këti definimi që ne e përmendëm pak më herët, atëherë këtë nuk e merr si diçka të të urryer përkundrazi, e merr si diçka të pëlqyer dhe vetë Muhamedi alayhi salatu wassalam siç kanë shënuar Imam Buhari dhe Imam Muslimi kanë thënë la hasada illa fitnatayn, rajul atahullahu alkitab fa huwa yakumu bihi ana al-lail wa rajul atahullahu malan fa huwa yatasaddaqu bihi ana al-lail wa an-nahar. Vërtet nuk ka zili për vetëse në dy gjëra. Zilia është e urryer është ndaluar në përgjësi me përjashtim në dy raste. Rasti i parë është për atë, cilët Allahu Gjelle Gjelalu i ka dhenë një nga libre, e ka mësuar Kur'anin për mëndrë dhe a i ngritit gjatë natës dhe e lezën atë. Dhe rasti tjetër është, a rëgjullun a Allahu malen, fa hua jetë ku bihi, a na e lejli wa në nëharë, njeri ju cilët Allahu Gjelle Gjelalu i ka dhenë pasurinë, ndërsa a jep lëmosh gjatë ditës dhe natës. Ndërsa zirija në këtë hadith është përdorur me kuptim negativ. Pra është zirija me kuptim që besimtarit të zhduket ajo e mirë me të senë Allahu Gjelle e ka ndëruar dhe mu për këtë dhe mu për këtë është, është e ndaluar. Ajo që do dojat në dalemi në këtë pjesë të parë të komentimit të këtij hadithi është thënja e Muhamedit aleyhi salatu wassalam wala tanaajshum dhe jo mos mashtroni njëri tjetrin. Fjala ne në xhësh nën kupton kur një njeri e mashtron një njeri tjetër në shitblerje dhe atë duke u dakorduar paraprakisht me shitsin që në rast se ndonjë mysteri afrohet për ta bler artikullin e tij, afrohet për ta bler mallën e tij, këtë afrohet do t'i thotë, un do t'jep ja më shumë se kaç në mënyrë që ti ia shet atë këtij mysteriun. Kjo padyshim se është ndaluar, nga se është obligim islam që muslimanët të kenë raporte të ndërsjela në dërmjet vete. Dhe nëse kjo gjendet egziston në shëqrinë islame, në vlazrinë islame, atër kjo moto, vlazria islame, po zbet. Mu për këtë qëllim, edhe pejgamberi Alehi Salatu vë Salam ka thënë, me në nga shena, felej minna. A i cili në mashtron neve, nuk ka mundësi të jetë prej nesh. Natyrisht se a i cili bën këtë, është besimtarë, por është një qërtim prej Muhammedit Arehi Saratu o Seram për ata të cilët nuk respektojnë vlazrin islame dhe, dhe normat dhe parimet, dhe parimet e saj. Pasaj, kalojmë tek pjesa tjetër, wala të ba dhe jo mësur rejni njeri tjetërin. Kjo në në kupton, në gjuhën arabe, në nëfratu minë shëjë, që distancohesh, të ikësh largohesh prej diçkaje. Dhe natyrisht se kjo është ndaluar, po ne me tekst të veçantë inshallah, kësaj do ti do ti përkushtohemi dhe do të bëjmë fjalë për të në pjesën e dytë të kësaj të kësaj ligjërate. Pastaj kalojmë tek pjesa ku pejgamberi alayhi salatu wassalam thot: "Wa la ba'dukum ala bay'i ba'd." Dhe le të mos shet askush mbi shitjen e tjetrit, që në nënkupton se besimtari nuk mund të amashtëran vëllan e ti, nuk mund të shkom praktikisht tek një shitës dhe ti thot, prishe kontratën me tjetrin në mënyrë që unë këtë artikull të paguaj me një shmim më të madhë, apo edhe do me thënja tjetër që të shkom të këmyshteri dhe ti thot, mos e blej këtë artikull nga filani, nga se unë ta jap me një më të valetshëm. Kjo po kështu është është e ndaluar. Dhe ajo që do doja në fillim në, në këtë pjesë të kësaj lexhërate të ndalëm është edhe pjesa e, e hadithit të pejgamberit alayhi salatu wassalam ku thot wala yakhdhulu dhe të mos e lën në baltë atë, të mos e lë të pandihmuar atë. Kjo ka kuptimin që besimtari të ndihmoj besimtarin në valan e ti kunder të këqive. Por po kështu, ka kuptimin që të ndihmoj besimtarin edhe në largimin nga zulumi, në largimin nga padrejtsia, nga se pejgamberi, alejhis salatu was salam, se që shënon imam Buhariu, ka thënë, unsur sur e khakë, dhal zalimen au mazlumen ndihmoje vëllain tën qoftë zullumçar apo çov pra atyre se celve ju është bër padrejtësi. Disa e pyetën u çuditën nga kjo dhe thane ja Rasulullah, ne do ta ndihmojmë atë nëse i është bër padrejtësi. Po si do ndihmojmë atë kur ai vetër zulmçar, kur vet ai është që bën padrejtësi, ai është i padrejtë. Pejgamberi alayhi salatu vesselam tha tahjuzuhu au tamna'uhu min adh-dhulm kjo nuk e ka këtë kuptim që ju po e shikoni, po e merrni në në, në shikim sipërfaqësor. Por kjo ka kuptimin që ta privoni apo ta ndalani nga padrejtësia. Kjo është pjesa e parë e kësaj ligjërate, ndërsa me len Allahu xhallal xjalaluhu në pjesën e dytë do të njihemi me rregullat të cilat i përfitojmë nga ky hadith i pejgamberit alayhi salatu wassalam wassalamu alaykum Aaaaaa Aaaaaa Assalamu alaikum Wa rahmetullahi wa barakatuh Pasha mshira dhe dhëmëtita Allah të qovshin Biu mirë se erdhët në pjesën E dy të kësaj ligjeratëm Që si tham me lejna Allah të gjellële gjellalëhu do të ketë për fokus disa prej rregullave që kanë të bëjnë me vëllazërinë islame. Njëri prej dietarëve duke komentuar këtë hadith nxjerr një mësim, një dobi prej ti e thot, se nga ky hadith përfitojmë mësimin se vëllazëria islame është obligim që të kultivohet, është obligim që të zhvillohet, që të ruhet dhe ne me lenin Allahu xhalla xhelalu hum menduam që nga ky hadith, respektivisht nga disa prej pjesëve ti, të cilat me qëllim nuk i përmendëm në pjesën e parë gjatë shtjellimit, që më shumë ishte një shtjellim gjoson, ti përmendim këto në formë të rregullave, në formë të mësimeve, të cilat i përfitojmë prej tij. E para, cila është baza e kësaj vllazërie Isame? Përse Isami arriti që njerëzit me gjithë hasmërit me gjithë armësit që kishin, me gjithë dalimet, mos pajtimet, përqarit, u rejtjet që kishin, arriti ti pajtoj, ti bashkoj e madje, edhe ti bëj vlëzër me një afërsi, do thosha, më të madhe se sa me vlëzërit e gjakut. Êshtë pikrisht islami, është kredoja, është akideja, është besimi i sam, ai i cili arriti ta realizojë këtë gjë ka që më dhështore dhe vetë Allahu gjëlle Kur'anin famlart aludon në një gjëtë të ti dhe thot wa të simu bi habli Allahi gjemian wa la të farrakum dhe mbahuni që të gjithë për litarit për fejtë se Allahu gjëlle dhe mosu përçani wa dhkuru ni'met Allahi idh kuntu ma edaan fa allafa bejne kulubikum fa asbahtum Bëni amëtihi, ikhwanëm dhe përkujtoni mirësin e Allahu Gjelle Gjelaluhu nda jush, kur ju jo ishit të arimitsuar në dërmjet vete, ishit të hasmëruar në dërmjet vete, ndërsa o bëdë vlëzër nga mirësia e ti nga, nga islamin, nga feja islamin. Këtu që ndronë pikrisht sekrete, esenca e kësaj vlazrije, ndryshe vetë Allahu Gjelle Gjelaluhu në Kur'anin famlartë, në ajetet tjera, së qaron se njerëzit, që do që të kishin në këtë bot, të dhuronin për hirë të këti bashkimi, të dhuronin tër pasurit e tyre, të sakrifikonin me gjdo gjë që kishin, nuk do të mund të arinin deri të kjo ideal që islami arriti të jetësaj në praktikë. Allahun Kur'anin Famlar, thot, wa ellefe bejnë kulubihim, Lau an fakte ma fil arud i gjemian, ma al lefte bejnë e Dhe Allahu ishte aji që i bashkej zamrët e tyre. E ti Muhammed, si kur të shpenzoje tër pasurin e botës, tër atë që është në këtë tokë, nuk do të arrije kur që të bashkoje zamrët e tyre. Të ndëruar të respektatorën. Kush është aji që të do të ketë patur mundësin të bashkëj të zion dhe të bardhen përveç Islamit. Kusht është aji që ka patur mundësi të bashkëj të pasurin dhe të varfrin. Cili është aji sistem jetë, ajo ideologi, ajo fe, që ka arrit të shkri të gjitha dalimet, ashtu si që bëri islamet. Natërishë se nuk mund të gjejmë dhe nga këto nga këto tekste, nga këto mësime ne erdhëm në përfundim se Islami me besimin e tij, me kredon e tij është ai i cili ka arritur ta bëjë këtë mrekulli në shoqërinë në shoqërinë njerëzore. Pastaj jo vetëm kaq, Islami derisa njerëzova përkujton se ky është parimi i vëllazërisë islame bazë. Ky është themeli i vëllazërisë islame, ju tregon edhe për një kriter tjetër shumë më rëndësim. E a i kriter është kriteri i vlerësimit. Ju lutëm, duhet ta keni parasysh se në një shëqëri i islamin, ku janë përfshirë me miljarda njerëz, nëse keni parasysh se islami si një fe, e cila është shpal për tërë njerëzimin, për gjitha kohat, për gjitha vendet, për gjitha njerëzet, pa tjetër duhet bindeni se kjo islam duhet sjell një ligj stabil, një ligj i cili njerëzit me të parë do të thosha ndonjëherë edhe me teke të ndryshme, njerëzit me kultura, me tradita, me ambicie të ndryshme do ti afer tjetërit, ti ti të arrijë mbaj mbajë afër njëri tjetrit, të mbaj bashkërisht, të të mbajë të të buar. E ky kriter me të cilin Islami erdhi dhe i arriti realisht që ta, ta realizojnë një gjithë tim është kriteri i dhe Allahu gjelle gjelalu në Kur'anin famlart duke vërtetuar edhe fjale në Muhammedit Alehi Salatu vë në këtë hadith që aludoj se dhe është në zamër thot in në ekra me kum kakum vërtet jo mund dëllohën i ndërmjet jush, vetëm me, me dëvëtëshmeri, të ka Allaho prej jush me i ndërshme, me i miri, është aji që ja ka dronë më së shumëti Allahut Gjelle Gjellaluhum. Sikur Allahun këtë ajet kuranor, po dëshirënd të tregoj, se njeri nuk mund tjetë i mirë pse ka pasuri, pse rjedhë prej një familje autoritative, pse ka kët apo atë pozit, po njeriu është i mirë, atëherë kur ka zemër të mirë, atëherë kur është i lidhur me Allah në gjëllë e gjëllë atëherë kur ka shpirë të pastër, dhe në sëndarin i shikonim në historin i stame, në generatët e arta, tek sahabët, Allah të qoftë i knaqër me ta, do të vrejni të gjallë këtë parim. Selman Farisiun e pësnin për familjen e ti, e pësnin prej, për prejardhjen e ti, prej nga kishtë e originën, ndërsa ai për të abër me dhije, se kjo nuk qënë peshtë e ka Allahu Gjellë Gjellalu se kjo nuk është me nënsi në isam, ju thoshte e në ibnul isam. Une jam i biri isamit për të abër me dhije, se krenaria, fama, autoriteti, mburja, mund të jenë vetëm me këtë, vetëm në senin musliman të sinqert, ndryshe ato ato që të gjitha bin. Më pas Islami për të arritur që ta mbaj të gjallë këtë vllazëri, për të arritur që ta mbaj sa më të freskët, për ta mbajtur çdo herë nën kontroll këtë vllazëri, ka legjësuar edhe parimin e dashurisë dhe urrejtjes. Pejgamberi Alihissalatu wassalam s'çaroam pjesën e parë të hadithit tha wala tabaghadu dhe jo mos urrëni njeri tjetrën jo mos ia keni urrëtjen njeri tjetrit ndërsa ne këtu do të mundohemi të nderuar që të sqarojmë diçka shumë me rëndësi Islami pa dyshim se këtë vlazëri i Siamë që është e njërëndësie jeshtë zakonishtë të madhe, ka dashur që ta regulojim në atë formë, në atë mënyrë që gjdo gjë ta ketë edhe vendin e vetë. Dhe nëse ka ndaluar nga urejtja, atëherë ka lidësuar dashurinë. Besimtari nuk duhet ta urrej besimtarin, por duhet ta duaj. Pse? Për arsye se Allahu në Kur'anin famlar ka thënë shkurt: Innamal mu'minuna ikhwa. Vërtet, besimtarët janë vëllezër. Ndërsa pejgamberi alayhi salatu vesselam sqaron se efekti i kësaj vëllazërie nuk është vetëm këtë botë, por se ajo për cilët edhe në botën tjetër, rëndësia e saj është se edhe në botën tjetër ka ndikim dhe thot Muhamedi alayhi salatu vesselam la tadkhulul janna hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu ju jo, nuk do të hyni në xhennet përderisa të mos besoni ndërsa besimin komplet të pastër nuk do të mund të realizoni kurrë përderisa të mos e doni në njëri tjetërin. Nga këto ndëruar, ne arim të kuptojmë edhe diçka shumë më rëndësi. Islami ka legjësuar në, në, në kushtetutën e ti në Kur'anin se liber bazë, ka legjësuar edhe një element shumë më rëndësi e kjo është elementi i selektimit të ndjenjave shpirtërore. Me një fjalë, Besimtare, edhe dashurin edhe u rejtjen duhet të ketë për hirtë Allahu Gjelle Gjelaluhum kjo për faktin se gjdo gjëtë cilën e bën në këtë botë, a duhet të bëj vetëm për hirtë Allahu të foqiplot Allahu në Kur'an në famlar tët kul in salati wa nusuki wa mehjaje wa me mati lillahi rabbil alemin Thuaj o Muhammed, namazi im, sakrifica ime, jeta dhe vdekja ime janë thjesht vetëm për Allahun xhelle xhelle xhelaluhu. Ndaj edhe besimtarin duke patur parasysh se është pjesë e besimit të tij, duhet që edhe dashurinë, po edhe urrëtitjen të ketë vetëm për hir të Allahut xhelle xhelaluhu. ذا نسب The... سمتار مسلمان يرز بلاي مسلمان سج نام محمد عليه الصلاة والسلام اتهر و ريتيا نوك دوة تزو ون نو لازرين السلام نوك دوة تزو ون نشوشرين السلام نغا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تد من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان أي تري don për hir të Allahut, po edhe urren për hir të Allahut. Ja për hir të Allahut, po edhe nuk jep, ja ndal për hir të Allahut, ai ka arritur që ta prësose besimin, besimin e tij. Dhe mu për këtë vëllazer besimtar, Islami, siç potencoi edhe vet pejgamberi alayhi salatu vesselam në këtë hadith, ndalon që besimtari të prishet me besimtarin, që besimtari të mos ketë raport e mardhënje me besimtarin. Ndalohet e të dabur, ndalohet që besimtari, besimtari të jakëthen shpinën besimtarit mos i flet. Muhamedi Alehi Salatu Ves Salam, si që shënon imam Buhariu në koleksionin e ti të vërtet të hadithave, ka thënë, Walaja hillo li muslimin, anja hëgjura e khahë, fauqa thalath dhe besimtarit muslimanit nuk i lejohet që ta braktisë vëllain e tij më shumë se 3 ditë madje jo vetëm kaç por nëse besimtari nuk arrin që ta kontrolloj veten e tij në këtë aspekt dhe do të thosha ai aspekti së keqës i ja amun aspektit të tij të së mirës atëherë në fakt ka rënë në një mëkat nëse vazhdon me këtë të braktisë vëllain e tij musliman më shumë se sa kjo periudhë kohore të Selim Muhammed alayhi salatu wassalam e përkufizoi në 3 ditë ai në fakt ka bërë një mkat nga se e Bu Davudi në sunenin e tij transmeton se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë men hajra akahu sana fa hua ka sa fike dame a e braktiz vëllajën e ti një vet nuk i flet vëllajët e ti për një vet a është tamam si kuraj që e vranë të i aderdh gjakun, gjakun ati këtë hadith Albani e ka cilësuar autentik ndo shtë edikush do të pëste por me gjithat disa djetar e kanë lejuar që besimtari ta braktis besimtarin edhe në bitridit. Kjo është e vërtet. Por, prap ka lidhje me këtë vlazri, për arsu se braktisja nuk është bërë me qëllim të urejtjes ndaj ti, mirë po është bërë me qëllim të edukimit të ti, që ajt të këthejet pas tërtis shpirtërore islame, që ajt të këthejet kësaj vlazrije, me bindjen se nuk ka rrug tjetër për vetë me bindjen se aj është pjesë e saj dhe se nuk mund, nuk mund të ndatë asaj. saj. Regull tjetër të cilin e përfitojmë nga kjo hadithi pejgamberit Alehi Saratu o Saram për kitazi me vlazërin islame është nevoja dhe domës dëshmëria e ruajtjes së kësaj vlazërije. Vlazërija islame i nxanë plëtsisht një bime, e cila duhet kultivohet dhe ruhet nga barishtet e egra. Dhe nga këto, vetë Muhammedi Alehi Saratu wa Saram, në nënvizoj disa prej këtyre dhe të thosha barishteve të egra për vlazrin i same, e që janë zilia, janë mashtrimi, urejtja, smira, pastaj është braktisja njëri tjetërit, pa drejtësia, është në është mos në i njëri tjetrit. Por me theks dhe veçan pejgamberi alaihi salatu wa salam për mendi të rifusha ku besimtari nuk ka drejt asese të të cenoj besimtarin. E ato janë, si shta Muhammed alaihi salatu wa salam, kullu lë muslimi, alel muslimi haramun, demuhu wa maluhu wa erdo. Besimtari, kundruel besimtarit, e ka ndaluar që të ja gjakun të vrasat të, e ka ndaluar të ja marë pa drejtësisht pasurin dhe e ka ndaluar të ja shkel në derin e Për këto dy të parat, për vrasjen dhe, dhe marin e pasuris pa drejtësisht, e dim se janë në katem. Por ajo që do duhet të fokusoheshim pak më shumë në të, është sfera e tretë, është nderi i ti. tij. Muhammed alayhi salatu vesselam kësaj pike i ka dhënë rëndësi të veçantë për faktin se atë e ka konsideruar një prej mëkateve të mëdha, jo vetëm se këto dy mëkate që i përmendëm herët, vrasja dhe vjedhja e pasurisë janë prej mëkateve të mëdha. Do të thotë jo vetëm se ka ardhur paralel me to, jo vetëm se është krahasuar me to, por edhe për faktin se kjo pjesë e hadithit është thënë po kështu në do të thosha evenimentin më të rëndësishëm i Islam, është thënë në Haxhin Lam Tomeres, në Haxhin ku pejgamberi alayhi salatu wassalam ka rumbullaksuar tërë filozofinë islame dhe pasi që ka përmendur këto pika, ka thënë pejgamberi alayhi salatu vesselam se ato janë ndaluara ke hurmet i jomikum hadha, fi shahrikum hadha, fi beledikum hadha, ato janë ndaluara, janë të shenjta, po kështu se është të shenjtë ndaluar kjo ditë, dit e Arafatit, në këtë muaj, në muajin në dhullhigje, dhe në këtë vend në Arafat, në Mekën, e nderuar. Pra besimtari e ka të ndaluar që ta cenoj vëllain e tij besimtar në këto fusha dhe në vend të tyre Islami i ka propozuar besimtarit që me vëllain e tij të jetë i but, me vëllain e tij të jetë i sjellshëm, të jetë të jetë i mirë. Allahu në Kur'anin famlar Muhammedet Alehi Salatu Veselam i tregoj po kështu për një qelës tjetër i cili i, i amundësoj ati që të arri sukses në vlazrin isame. E aji është, fe rahmetin min Allahi lin të lahum, wa lau kun faddu min haulik, faafu anhum o lahum. E ti me mshiren që Allahu të dha të ishe i butë ndajtyre, ndryshe po të ishe i vrajë ndajtyre, po të ishe zëmërgur në daj tyre, ata që të gjithë dhëtë largoheshin për e teje, andaj ti Muhammed fali ata dhe kërko fali për ta. Muhammedi, alejhi sëratu o sëram, arriti këtë sukses, fali këti mësimi që Allahu gjëlle gjelalu hu jadha, dhe ne duke trasuar rrugën e ti, duke pasuar atë, duhet të ndjekim këtë metodologi në mënyrë, që edhe ne të kemi sukses në vlazrin ton. Do doja të respektatorë të ndëruan që nga ajo historie bush me islame, nga ato kohra dhe ato gjeneratët e arta islame, të shkëpos disa i për të parë se si vërtet kjo, këto elemente kanë dhe efektet e tyre. është transmituar se Muavio radiallahu anhu ka patur një mos pajtim me Abdullah ibn Zubairin rreth një toke. Në fakt Muaviu që ishte halife dhe që kryeqyteti i, i xhilafetit i sa më të botë ishte në Damask, kishte patur një tokë afër tokës së Abdullah ibn Zubairit. Dhe punëtorët e Muaviu ndoshta ndonjëherë me qëllim apo pa qëllim e kishin bërë dëm tokës së Abdullah ibn Zubairit. Ky Abdullah ibn Zubairi, Allahu qoftë i kënaqur me të, duke menduar, duke supozuar ndoshta se Muaviu me që tashmë është halife dhe ka pushtetin, ka forcen, mendon se mund shkel shkelin bitjerët, i kishtë e dërguar një shkres, Muaviu të radiallahu anho, duke i thënë, se punëtorët e tu janë duke më dëmtuar, janë duke më bërë dëm, andaj ose do t'i ndalësh ata që të mos më bëjnë dëm në arën time, ose ndërmjet meje dhe teje do të ndodhë dhëq e pakëndshme. Kur muavio, radiallahu anho, e mori këtë letën dhe pas e kishtë e kërcnuar, ma dje në tekst, aji e kishtë e kërcnuar edhe me disa fjalë të rënda i kishte shkruar se kjo letër është prej Abdullah ibn zoverit tek Muawiyo i biri i Hindes e kishte thirrur në emër të nënës së tij e cila kanë ngrën pjesët e trupit të gjajajt pejgamberit alayhi salatu wassalam Muawiyo e mori këtë letër me gjakftohësin më të madhe. E mori këtë letër dhe deshi që të birit i ezidit, ti ja jap një mësim. Dhe i tha o im, merë shikoj këtë letër, se qëfar në ka shkruar, Abdullahim një zobejrim. Kur i biri ti e morë dhe lezoj letërën, dhise u prek, u më lefos nga jotë cilën, e kështë shkruar, Abdullahim një zobejrim. Dhe i tha, dërgojë një ushtri, nga, nga Damasku në Hejaz Një ushtri, nga Damasku në mek, në mënyrë që ta sjelën ty kryt e ablajmë një zoverit. Muadhiu radiallahu anho dëshiroj që të birit tja jap një mësim se vlazria i same nuk është e këtil. Besimtari nuk duhet të shkel besimtarin. Besimtari duhet të jetë i butë me besimtarin dhe e mori një letër e ja dërgoj, ja shkroj ablajmë një zoverit dhe i tha se kur të mbrin kjo letra ime të këte, meri tokat e mija dhe bashkan gjitë jau toka meri pëntorët e mi dhe bashkan gjitë jau pëntorëve tu, let jenë gjithë tu për arsye se për Zotin unë nuk do të aprish këtë vlazëri islame për azgjë. Dhe vetë vet, vet Ablajbë një zoveri kure more dhe lezoj letrën në tim, u pendua shumë për atë që kishtë e bërë. Pase ishte ngutur në letrën e ti, andaj se si pas disa transmitive, thuët se ka udhëtuar nga Meka apo Medinja në, në Damask dhe i ka thënë Muavijut radi Allahu anho, se Allahu ty të ka graduar në me këtë pozit për hirë të butësis tënde ndë, të ndë që kemë. Po kështu, vlazria i stame, për të qenë e til në vend të asaj pa drejtësie, duhet të ketë drejtësi dhe ndimë reciproke. Për arsysë se Allahu Gjelle Gjelalu në përmjet kësaj vlazëri e isame, ka dasht që botës mbarë, të ja bëj me dhije se njerëzit nuk janë robër të njerëzve. Ata janë robër vetëm të Allahut gjelle, gjelle Dhe si shënon imam musimi në një hadith kudësi, Allahu Jelle Jelaluhu ka thën, Ja ibadi, inni harram të dhulma ala nëfsi, wa gjaaltu hu bejne kum mu harraman falat e dhalemu. O robre të unë ja kam daluar vetë si të simi drejtsin, dhe kam bërë të tilë të ndaluar edhe në mesin tuaj, andaj mos i bënin njerë tjetret pa drejtësi. Për kundra zi, njerëzit nuk duhet të shtypin njerëzit, njerëzit duhet të ndihmojnë njerëzit, besimtarët duhet të ndihmojnë besimtarën, duhet të kenë një solidaritet, një ndihme reciproke, dhe për këtë të marrim shembul veç sahabët e pejamberit a lehi salatu o selam, gjeneratave që vërtet kanë betur legenda të pashuaram. Buhariu rahimehullah transmeton në sahihun e tij se pejgamberi te alayhi i kishte ardhur një musafir dhe me qenë se Muhamedi alayhi salatu wassalam, nuk kishte me çka ta preste atë nuk mund t'i bënd të konak, nga se nuk kishte as darë për t'i shtruar. Kërkoj nga disa prej sahabeve të ti, që ta marrin musafirin e pejgamberit, alayhi wassalam njëri prej sahabeve mund të paramendoni se për çfarë vllazërie isha me bëhet fjalë njëri prej sahabeve e morri mysafirin e Muhamedit alayhi salatu wassalam por as ky nuk ishte në gjendje më të mirë se sa pejgamberi alayhi salatu wassalam as ky nuk kishte diçka luksoze për të shtruar mysafirit të pejgamberit alayhi salatu wassalam Etëra që kishte, ishte ushqimi i fëmijëve të ti. tij. E çfarë të bën? Ti ashtroj atë musafirit apo tu ai jap të ti. tij? Ndryshe, si do të vlenin fëmijët e tij pa darkë? Apo si do të gostis të musafirën e pejgamberet a rejhi salatu vë sëram, ordëroj grua në ti që fëmijët të dhe në gjumë, ndërsa aj ushim i cili ishte për fëmijët në fakt ishte i pamjaftueshëm. Ai nuk mjaftonte të për tre veta, nuk mjaftonte për kët dhe gruan e tij dhe për mysafirin e tyre. Andaj tha gruas së tij, kur të bën të han darkë, ti fiket çirin dhe të bëhemi sikur edhe ne po ham në mënyrë që mysafiri i pejgamberit alayhi salatu wassalam të mos kthehet kot kot sekotin. E ku mund ta gjejmë ne të nderuar një vlazri së kurse kjo. Natërisht se këto do thënje, këto bot kuptime, të kësaj vlazrije mund të gjejmë vetëm në islam. Ma dje, islami atë shumë ka edukuar mëslimanat, atë shumë ka arrit që ti mishëroj me këtë vlazri, sa që i ka bërë dhe në atë që ta, favori, ta favorizojnë tjetrin më shumë se sa Vetë vetën e tyre, Allahu në Kur'anin famlar në kaptinën Al-Hashim thot wa yu'athiruna ala anfusihim wala kaana behum khasaasan. Dhe muslimanat favorizojnë tjetrin, favorizojnë vetë vëllain e tyre besimtar musliman më shumë se vetvetën e tyre, madje edhe nëse vet kan kan nevojë për të. Ibn Umere për këtazë me kët ajet kuranorë përmend shkakun e zbritjes së tij, që vërtet është shumë brisënenës. Vërtet është është shumë fascinuos, është shumë impresionuos. Transmeton se njëri prej muslimanëve ishte dhuruar sadak, lëmosh një kok deleje. Dhe ai duke patur parasysh vëllain e tij musliman, fëqinën e tij musliman, të varfër, keş të thënë Po ky vëllai im që është çyetën afër meje ka nevojë më shumë se un, andaj ja kishte dërguar atë. Ja kishte dërguar ata pak mish që ishte në kokën e asaj deleje. Kur kjo i shkoi atij e morre këtë sadaka, tha vërtet filani ka nevojë më shumë se un dhe vazdoi ajo kok deleje të andej, të andej në shtat shtëpitë të muslimanëve deri sa përfundimisht erë dhe prap të kjo i pari që ja kishtë ja kishtë dhen atë at kok deleje dhe nga këtu Allahu Gjelle Gjelalu hum duke folir për këtë tipar për këtë vërtet të muslimanve të vlazri si same thot wa ju thirune ala anfusihim wa la u kane bihim khasasa dhe ata favorizojnë njeri tjetërn favorizojnë valanë tyre besimtarë më shumë se sa vetë vetën, edhe nëse kanë nevojë për njëri tjetrin. Prej rregullave tjera të vëllazërisë së është që ajo nuk guxon as se të mbetet vetëm teori. Besimtari duhet të interesohet për gjendjen e besimtarit. Besimtari duhet ta vizitojë vëllain e tij besimtar dhe jo që të gjithë kanë bindjen se keni dëgjuar hadithin e pejgamberit alayhi salatu was salam për atë që kishte marr një udh për ta vizituar një vëllat të tij në një vend tjetër. Allahu xhalla xhelaluhu kishte zbritur një melek nga qielli për ta pyetur atë përse ai kishte marrë një rrugë të tillë, edhe pse Allahu xhalla xhelaluhu e dinje një gjë të tillë, por kjo është bërë për të na mësuar ne për të na dhënë mësim neve. Kishte thënë, po e vizitoj një vëllat vetëm për hir të Allahut gjelle gjelaluhum, Allahu e urdhëraj melekun lejkun që ti thot se ashtu si që ti e do atë për Allahun, po kështu edhe Allahu të do edhe ty të ndëruar telespektatorën, duke shpresuar se këto hadithet pejgamberit a salatu o sëram, do të arin që jetën tonë të dhenë në kuadrë të asaj që është islamën duke shpresuar se këto hadithe të pejgamberit alayhi salatu wassalam do të stolisin sjelljet dhe veprimet tona, duke shpresuar se kjo vllazëri islame edhe tek ne besimtarët këtu në vendet në trojet tona do të arrijë që të jetësoj këto do me thënjët vërtetat e saj, e lusë Allah në gjelë le gjelalu që ashtu si që ne të bohemi në këtë bot, në nëhije në fjallëve të ti, ashtu si që të bohemi në këtë botë, në njëje e kësaj vlazrije, Allah të në bashkoj edhe në gjennetet e ti, në fqinsi të më të dashurit e ti, Muhammedet, alejhi salatu wa salam, Natën e mirë, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. <të>